Hello, Mr. Fried, you have been in Prishtina and you learned about Kosovo position and therefore... Ishit në Prishtinë, ku njoftuat për qëndrimin e Kosovës dhe planin e liderve kosovar prej 4 pikash mbi Euleksin. Cili është rezultati i takimeve tuaja atje? I understand very well that Kosovars have severe doubts and indeed have not accepted the 6 points. Unë e kuptoj shumë mirë se kosovarët kanë dyshime të forta dhe nuk e pranuan planin 6 pikësh, por ata pranuan vendosin e misionit e Ulex dhe ky është rezultati kyçi i udhëtimit tim. Liderët kosovar përqafuan vendosin e misionit e Ulex në të gjithë Kosovën, në të gjithë territorin bazuar në mandatin fillestar të Ulexit, i cili mbetet edhe mandati i vërtet dhe bazuar në ligjet dhe sistemin e tyre ligjor. And on the basis of their laws and legal system. This is an important step forward. It means that Ky është një hap i rëndësishëm përpara, pasi do të thotë se Kosova është e përgatitur të shkojë përpara me Europën. Ky është një zhvillim i mirë, e jam i sigurt se mund të punojmë mbi çështjet e mbetura. Kjo është e vështirë sepse Kosova është një shtet i ri dhe ka shumë paqartësi përreth saj, por Shtetet e Bashkuara janë të vendosura në qëndrimin e tyre për integritetin, sovranitetin dhe të ardhmen europiane të Kosovës, dhe ne do të punojmë me miqtë tanë kosovar për t'ia dalë mban. And its future in Europe, and we will work with our Kosovo friends to succeed. Now you have in front two papers. Jemi përball dy planesh, një prej 6 pikash dhe një prej 4. Cili ju duket më i mirë? Dhe a ka ndonjë mundësi që sekretari i përgjithshëm Ban Ki-moon të modifikoj planin ekzistues? Well, the Kosovars issued 4 principles. You're quite right. Është e vërtetë se kosovarët paraqitën 4 parimet e tyre, pasi diskutuan me ne. Dhe ky nuk është një veprim unilateral nga ana e tyre. Ata na shpjeguan se cili është qëndrimi i tyre dhe unë së bashku me përfaqësuesin e Bashkimit Evropian në Kosovë punuam bashkë me ta. Dhe kjo është një bazë e mirë për të ecur përpara. Unë nuk mendoj se çështja e 6 pikave do të hapet sërish. Është koha për të ndërprerë negociatat me Beogradin. Mendoj se kjo gjë ka ndodhur dhe puna me ta ka mbaruar dhe mendoj se ne duhet të lëvizim përpara dhe nevojitet që EULEX të shtrihet në të gjithë territorin e Kosovës. Kjo do të ndihmoj Kosovën, e cila ra dakord për këtë, dhe ky është një hap i rëndësishëm përpara. Kosovo has agreed to it. This is an important step forward. You state in Prishtina that you respect the decision of Kosovo. Gjatë qëndrimit në Prishtinë, deklaruat se respektoni vendimin e institucioneve kosovare për të kundërshtuar planin e Ban Ki-moon. Pak ditë para vizitës suaj, ambasadori amerikane në Kosovë, Tina Kajdanov, tha se ajo është në favor të këtij plani. A mund të sqaroni qëndrimin zyrtar të Shteteve të Bashkuara mbi këtë plan? Now, let's be clear. Ambassador Kajdanov is perfectly right when she says Duhet të jemi të qartë, ambasadorja Kajdanov ka plotësisht të drejtë, kur thotë se shumë elementë të planit 6 pikësh nuk janë të këqija, por çështja është se Kosova nuk i ka pranuar ato, dhe ne respektojmë sovranitetin e Kosovës. Ne respektojmë vendimin sovran të qeverisë së Kosovës, është vendi i tyre. The sovereign decision of the Kosovo government, it's their country. What kind of message you send to Cili është mesazhi që Bashkimi Evropian po i dërgon serbëve në veri të Kosovës, kur deklaron se edhe pa një marrëveshje, Euleksi do të jetë plotësisht operacional në fillim të dhjetorit, por jo në pjesën veriore. Eulex needs to deploy all of Kosovo, all of it, including the north. There isn't any division. Eulex duhet të shtrihet në të gjithë territorin, përfshirë këtu edhe veriun, pasi Kosova është një vend dhe nuk ka asnjë ndarje. Ne mbështesim decentralizimin e planit atisari njësoj si Prishtina. Është e vërtet se Ulex do të shpërndahet në mbar vendin. Ndoshta do të ketë ndonjë marrëveshje të ndërmjetme, por ajo do të zbatohet në koordinim dhe konsultim me qeverinë e Kosovës. Pra mbi Prishtinën, nuk do të ketë asnjë lloj imponimi. Kosova do të punojë me Ulexin dhe do të ndërmarrë këto çështje a pas api. Duke patur mbështetjen e Beogradit për shtrirjen e këtij misioni, Eulex nuk kishte asnjëherë një ide fillestare në Bruksel, por u formulua më vonë gjatë procesit. Tani që Kosova është e pavarur dhe është njohur nga Shtetet e Bashkuara dhe shumica e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, pse ekziston nevoja për të patur një mendim të fqinjit të Kosovës pra Beogradit, se çfarë ndodh brenda territorit kosovar? Well, the fact is that we want Eulex to deploy in the most peaceful possible circumstances. Fakti është që Eulex duhet të shpërndahet në Kosovë në rrethanat më paqësore të mundshme. Nëse Beogradi është i gatshëm të bashkëpunojë dhe inkurajon serbët e veriut të bëjnë të njëjtën gjë, atëherë në terren gjërat do të shkojnë më lehtë. You're right, you have a point in principle, but we also have some practical realities here. Por ju keni të drejtë, kur ngrini këtë çështje në parim,
Megjithatë, ne kemi edhe disa realitete praktike këtu. Nëse ULEX do të shtrihej në një formë paqësore, kjo do të ishte gjëja më e mirë për të gjithë kosovarët, pa rëndësi ka të cilës etnie i përkasin. Pra ne duam të shohim kryerjen e marrëveshjeve të ndryshme që do ta ndihmonin këtë proces. Look, not everything in the six points is terrible. Shikoni, jo gjithçka në planin e 6 pikave është e keqe. Disa nga pikat janë të mira, por në vend që të imponohet Kosovës, çdo gjë që do të bëhet për vendosjen e këtij misioni do të bëhet me kosovarët. Unë mendoj se qeveria e Kosovës na kupton dhe se do të punojnë me përgjegjësi. Faleminderit. Do të ishte kënaqësi t'ju shihnim sërish në Tiranë. It would be a pleasure to visit Albania and I am Do të ishte kënaqësi të vija në Shqipëri. Jam thjesht i lumtur nga progresi që vendi juaj ka bërë. Taking your chance. Ju e kapët shansin tuaj. Bët maksimumin dhe ja ku jeni. Well done. Bravo. Ishte kënaqësi për mua.